këshilla mjekësore në televizionin Kontakt. Mjalti me arra mund të quhet si një nga ilaçet më të mira natyrore dhe që është i aftë të trajtojë disa sëmundje. Ky kombinim I siguron trupit të gjitha vlerat thelbësore, duke filluar nga vitaminat, mineralet, proteinat, yndyrnat dhe karbohidratat e nevojshme. Përgatitja është shumë e thjeshtë. Përzieni gjysëm kilogrami arra dhe gjysëm kilogrami mjalt të papërpunuar, madje mund të shtoni edhe pak lëng limoni. Këtë përzierje duhet ta konsumoni 3 herë në ditë para konsumit të vakteve. Ky kombinim trajton presionin e lartë të gjakut, anemin, dhimbjet e kokës, ulqerat e stomakut, lodhjen kronike, pagjumësim, sklerozën e të tjerë. Përveçse ju jep të gjitha vlerat ushqyese, kjo përzierje ju përshpejton metabolizmin dhe përpasoj ju ndihmon të bini në peshë. Këshilla mjekësore në televizionin Kontakt.